Para tre ditësh në Beograd, Aleksandar Vučić bashkë me drejtuesit e rinj pro-rus anti-SBAB të Malit të Zi dhe me kryeministrin Kovacevski të Maqedonisë, zhvilloi panajirin vizioni i verërave të Ballkanit të Hapur në kuadër të vazhdimit të Ballkani i Hapur. Vučić tha se Ballkani i Hapur nuk ka vdekur, por jeton dhe do vazhdoj të përparojë e fuqizohet, duke përmendur shifrën mbi 1 miliard euro shkëmbime tregtare që Serbia, Shqipëria e Maqedonia kanë arritur nëpërmjet kësaj nisme rajonale. Mtej Vučić tha: "Ata që na sjellin plane që ti pranojmë ne, shkullin flokët kur ne nuk i pranojmë. Ata mendojnë se janë perëndi dhe ne duhet zbatojmë marrëveshjet e tyre, por Ballkani nuk nënshtrohet dhe është më i fortë kur është i hapur." Në mes të takimit duke trokitur gotat me presidentin Milatović të Malit të Zi dhe Kovacevskin e Maqedonisë së Veriut, Aleksandar Vučić urdhëroi regjinën e takimit të publikonte përshëndetjet e dërguara për aktivitetin e Ballkanit të Hapur. Të parin publikoi videomesazhin e dërguar nga kryeministri Edi Rama, i cili pasi uroi suksese vazhdimësi të kësaj nisme, përshëndeti Vučić, Kovacevskin dhe mikun e ri malazez Jakov Milatović, duke thënë se kishte dëshirë të ishte mes tyre, por nuk pati mundësi. Me publikimin e videomesazhit, Aleksandar Vučić nuk e nderoi, por e masakroi Edi Ramën, duke i dhënë një goditje të fortë në sy të liderëve të BE, përpara të cilëve Babloku është betuar publikisht se e kishte shkrirë Ballkanin e Hapur. Vučić e publikoi qëllimisht videomesazhin për t'i thënë BE dhe SBA-s se Shqipëria me Edi Ramën në krye vazhdon të jetë në frontin slab pro-rus, si pjesë e Ballkanit Hapur, e kundër proceseve europiane e kundër BE, pa çka se në Tiranë mbahet samiti i Berlinit. Dhe qëndrimi me videomesazhin zbuloi dy të vërteta: Edi Rama mashtroi liderët e BE për shkrirjen e Ballkanit Hapur dhe nuk ka hequr dorë, është pjesë aktive e tij, duke ngrënë dardha pas shpinës së BE e kundër procesit të Berlinit. Fakt që e tregon dërgimi fshehurazi jo publikisht tek Vučić, Kovacevski e miku i ri malazez Jakov Milatović i videomesazhi përshëndetëse me urime për takimin e zhvilluar në kuadër të Ballkanit të Hapur më 17 nëntor në Beograd, duke u thënë se shpirtërisht e politikisht ishte mes tyre. Logjikisht, gëlltitja e kësaj luge çorb të prishur po e detyron Bablokun të vazhdoj pazaret e fsheta kundër procesit të Berlinit, megjithëse edhe para një muaji në samitin e Berlinit në Tiranë deklaroi se Ballkani i Hapur nuk ekziston më. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.